me një vendim haptazi në kundërshtim me ligjin që ka miratuar vetë, qeveria ka lejuar hapjen e kazinove në një zonë në qendër të Tiranës, ku së fundi janë dhënë disa leje ndërtimi për kulla dhe ku aktualisht ndodhet një kazino, së cilës i ka mbaruar licenca. Edhepse ligji e ndalon shprehimisht hapjen e kazinove në zonat të cilat nuk janë shpallur si me rëndësi kombëtare për turizmin, Edi Rama ka vendosur që ta injorojë këtë gjë. Rikthimi tek projekti kriminal i kazinove dhe bigjozit është një nga tradhtit më të mëdha që Edi Rama u ka bërë qytetarëve për llogari të krimit të organizuar. Pasi flaku në rrugë mbi 10.000 persona të punësuar në bizneset e lojrave të fatit, Edi Rama ka vendosur tashti t'i përqëndroj ato në pak duar. Edi Rama ka shkelur premtimin që ju bëri shqiptarve se nuk do të lejonte që lojrat e fatit shkatronin mira, familje dhe jetë njerëzish.